전 얘네들아. Pak me dhe poshtë shkollet Ismail Qemali, ka ndodhur një aksident në rënd ku një grua është përplasur nga makina me targa AA760NS. Përplasja ka qenë e fortë për gruan dhe për disa minuta ajo ka qëndruar në tokë e shtrirë me plakë shumë të marra në trup. Sipas informacioneve para prakë që vijnë nga policia, oficerët e policisë kanë gjetur gruan në gjendje të rënd për jetën dhe menjëherë më pas e kanë transportuar për në spital. Para prakisht ka padur një informacion nga policia se e aksidentuar kishte ndruar jetë, por tashmë është konfirmuar që ajo ndodhet në spital në gjendje të rënd për jetën. Në fakt siç mund ta shohim edhe nga pamjet, gjaku është ende i pranishëm në rrugë pak minuta pas aksidentit, ndërkohë që policia në këtë moment po bën rrethimin e vendit të ngjarjes, aty ku ka ndodhur aksidenti, ndërsa siç mund ta shohim edhe nga pamjet, trafiku është shumë i rënduar në këtë moment këtu pranë shkollës Ismail Qemali. Mendohet se shkaki aksidentit vetë janë dy. Kalimi i rrugës jo tek Vjet e Bardha, por një pjesë rruge të rrezikshme për të ecuar dhe shpejtësia e tej normave. Paraprakisht to janë policia thotë se shkaki i aksidentit ky mendohet se është kalimi i rrugës jo në Vjet e Bardha dhe tek kalimi i shpejtësisë. Gjithsesi, për më shumë të dhëna, policia ka shoqëruar në komisariat shoferin e makinës tip Skoda dhe pritet ta marrë atë në pyetje. Ai ka ndaluar menjëherë sapo ka përplasur gruan, siç mund ta shohim ne ka pamjet, e ka përplasur në krahun e lumit lana, ndërkohë që trupi i gruas ka përfunduar në mes të rrugës dhe fatmirësisht nuk është përplasur dhe nga makinat e tjera të cilat vinin me shpejtësi në drejtim të rrugës Elbasanit.